Piktori dhe mjeshtri madh Pashk Përvathi ka qelur të shtunën në Berat ekspozitën e tituluar Mangalem, ku morën pjesë figurat rëndësishme të artit Beratas dhe jo vetëm. Ekspozita me 34 piktura, të realizuara në lagjet muzeale të qytetit të një mbi një dritareve, reflekton qartë lidhjen e ngushtë që vetë piktori ka me qytetin e Beratit. Me Beratin kam një lidhje të hershme, daton nga viti 1988 dhe që nga erë moment ma gjepsës po themi, s'kam reshtu së ardhurin Berat për ta pikturuar më një lemin në kote ndryshme dhe ditet me djelë, me shi, me vranësirë. E kam pikturuar natën, kam pikturuar pami balore, kam pikturuar rrugica, sepse Mangalemi ta krijon këtë mundësi. Një farë mënyre është kthyer në një dashuri të madhe artistike. Natyra dhe peizazhi historik dhe arkitektonik i lagjes Mangalem ishte hedhur mjeshtërisht në të lajon nga piktorin në çdo vepër të realizuar prej tij. Duke synuar individualitetin dhe duke na orientuar drejt një pikture autentike, pikturat e Mangalemit shpalosën mjaft qartë mjeshtërinë artistit të madh. Ekspozita sotshme ka 34 vepra dhe mendova se vendi më i mirë për t'i ekspozuar këto vepra është në qytetin ku janë realizuar. Dhe sot vendosa t'i paraqes publikut Beratas se i falenderoj gjithë për pjesëmarrjen e sotshme që ishte mjaft e mirë. Dhe unë mbetem përsëri në një lidhje të pandërprerë për Beratin për të ardhur përsëri për të hulumtuar sepse motivet e Berat janë të panumërta dhe tablot mund të jenë panumërta që mund të realizosh. Pashk Përvathi ka lindur në Lesh më 27 shkurt të vitit 1958, që në fëmijëri ushqeu pasionin për pikturën. Ai ka marrë mjaft çmime të rëndësishme në pikturë brenda dhe jashtë vendit.